27 krerë qeverisht dhe krerë shtetësh të kontinentit të vjetër ulën për herë të katërt në tryezën e Komunitetit Politik Europian, format që mori jetë në 2022-shin me propozim të presidentit francez Macron. Kryeministri i ri britanik, Mik Pritsi, këtij takimi i priti mysafirët mes të cilëve dhe kryeministrin Edi Rama në pallatin Blenheim, në vendlindjen e Winston Churchill. Siguria dhe lufta në Ukrainë dominuan agjendën e takimit në Britani, por një çështje që mori vëmendje ishte dhe migracioni, një problem që shqetëson të gjithë komunitetin evropian. Tryeza ku u trajtua kjo çështje u bashkëdrejtua nga Edi Rama dhe Giorgia Meloni. Takimi u zhvillua pa praninë e mediave, por në pamjet që agjencia Reuters shpërndau, në fillim të takimit dëgjohen batutat e shkëmbyera mes Edi Ramës dhe Giorgia Melonit, ku të pranishëm ishin mes të tjerëve dhe kryeministri britanik dhe kancelari gjerman. Ai njeh politikat europiane më shumë se unë. Në disa raste është ai që më shpjegon politikat italiane, është thuajse italian. Kjo sepse më duhet të studioj të dyja palët. Kjo studion vetëm kundërshtarët. Në fjalimin e tij në çelje të takimit, kryeministri Keir Starmer deklaroi se ky samit është një mundësi për të vendosur një rrugë të re për migracionin ilegal. Gjatë punimeve në samit, Rama ka patur mundësi të takohet në praninë të Charles Michel me kryeministrin grek Mitsotakis, një takim që duket krejtësisht i çliruar nga të gjitha përplasjet që dy kryeministrat kanë patur gjatë vitit fundit për çështjen Beleri. Betimi i këtij të fundit si eurodeputet me lejen e drejtorisë së burgjeve, me sa duket ka shkrirë tensionet mes dy vendeve. Nuk ka patur asnjë koment lidhur me këtë takim nga zyra e kryeministrit, por ai që vetë Rama komentoi ishte ushqimi britanik i servirur për liderit e pranishëm në samit. Në këtë foto ai shkruan se nuk kanë faj fare anglezët që kur vinë në Shqipëri thonë o sa mirë hahet këtu tek ju. Nuk dihet nëse vlerësimin për ushqimin Rama ja bëri dhe vetë kryeministrit britanik në takimin bilateral që zhvilluan në një nga parqet e pallatit, foton me të cilin e postoi në rrjetet sociale.